Për këtë temë do të vijojmë të flasim në bashkohet në studio Brisita Gjikondi, mirëse erdhët. Mirëse u gjeta. Për të marrë një analizë, një mendim për situatën ku ndodhet drejtësia në fakt, e cila ka bërë rezistencë sepse fort presione janë bërë dhe kësaj radhe jo nga politika e brendshme shqiptare, por nga Athina zyrtare. Pra ka patur deklarata shumë të forta, një protest me pjesëmarrjen e zyrtarëve të lartë grek u zhvillua një javë më parë në Himar, por drejtësia është aty. Po bën atë që mendon se është konform ligjit dhe sipas provave që pretendon që ka apo jo. Pra është një rezistencë kjo. Patjetër që është një rezistencë, mendoj që reforma në drejtësi ka bërë që drejtësisë shqiptare të ngrihet vetvlerësimi dhe autoriteti i saj. Por çka më lë pak për dëshëruar në këtë drejtësinë tonë të re është që ajo ka struktura shumë serioze, ka KLP-n, ka inspektoratin e lartë, do ka shumë struktura ku është organizuar, të cilat pa tjetë që duhet bërni një deklarat diplomatike, ligjore, kundrejt shtetit grek, si që bërnë edhe strukturat e drejtësisë greke. Kur patën të njëtën problem grekët për para një jave me Kroacin, të cilët pretendonin që po mbaheshin tifozët e tyre kundrejt çdo shkelje ligji, trupa gjyqësore dhe organizimet gjyqësore të Greqisë bërë një deklaratë fort kundër kroatëve, ku i thanë që i lutem, ne jemi një pushteti pavarur, ju nuk keni të drejtë na ndërhyni. E njëjta gjë është edhe në Shqipëri, sepse kushtetutat e gjithë vendeve, sidomos të vendeve të përparuara, janë gati njësoj. Kemi një pavarësi pushtetesh, ekzekutivi është më vete, don Edi Rama me ekzekutivin është pushteti pavarur. Në kushtetut kemi pushtetin gjyqësor, që është totalisht i pavarur nga pushteti politik, kemi edhe parlamentin. Don unë mendoj që drejtësia shqiptare nuk mund të rimë më në heshtje. Ka arë një moment që kjo drejtësi të bëjë një deklaratë serioze, ligjore, drejtuar të gjithë faktorëve të politikës, edhe të brendshëm dhe të jashtëm, ku t'i shprehet që askush nuk ka të drejtë të paragjykojë vendimet e saj dhe të influencojë për vendimet e saj pasi sipas dhe të drejtave ndërkombëtare ku ne aderojmë, Konventa Evropiane e Drejtave të Njeriut, të gjithë janë të barabartë para ligjit. Nuk ka as beler, as stërbeler që mund të jenë preferencial vetëm pse e mbron një shteti caktuar. Po shumë parimore ngjan, pra nëse një veprim i tillë merret nga drejtësia jonë me daljen publike të një deklarate, një qytetar mund të thotë pse duhet t'japin llogari? Nuk është çështje llogarie, sepse un kam parë që kryeministri jon zoti Rama pra, si mund të ishte përmbajtja një deklaratë tillë. Absolutisht një deklaratë me 5 rreshta ku i bën thirrje faktorit ndërkombëtar dhe kujdo personi tjetër që garantojmë që drejtësia jon është e paanshme, bazohet në prova dhe në ligj dhe në kushtetut dhe nuk mund të ketë influencë ekzekutivi kundrejt vendimeve tona. S'ka nevojë fare të ketë gjëra konkrete, emra konkret. Por duhet pa tjetër që her pasere kjo drejtësi që vërtet ka pavarësi në thelbin e saj, të tregoj edhe një pavarësi edhe diplomatike për balë të komtarve. Së mund vazhdoj më, se duket sikur Edi Rama po kompleksohet, sepse ata e thonë ti po e mban, ti liroje, Rama thot që jo, nuk është këshu, ne jemi vlezër. Dhe gjithmonë rritopi tek fusha e politikës, çka unë mendoj që nuk ka pse të ri dhe nuk ka pse kryeministri i Shqipërisë të jetë pjesë e një loje dhe një fushë që s'është fare pjesë e tij. Ai ne po shikojmë, është bërë ironike sot, Beleri është në një burg me Vangjushdakon, me Lefterkokon, me gjithë njerëz të Ramës, me Safet Gjicin, domthonë indirekt kjo tregon që Rama nuk ka pushtet të nxjerr ata që i ka pas në kraj, jo më të influencoj për Beleri. Ne po shikojmë çfarë po ndodh dhe me inceleratorët, çfarë po ndodh me sterilizimin. Don të gjitha këto tregojnë që realisht politika shqiptare nuk ka më influencë për të mbajtur ose për të lëruar njëri nga burgu. Një lajm i mirë ky, megjithatë me të ftuarit gjatë kësaj jave në lidhje me këtë çështje janë plane të prishura, tha dikush të Greqisë në le të themi në rajonin e jugut të Shqipërisë ku Greqia gjithnjë ka tentuar të hedhë influencën e saj nga drejtësia amerikane. Qëndron. Patjetër që qëndron. Pra, është një projekt amerikan drejtësia në Shqipëri, reforma në drejtësi. Nuk besoj se si ka rënë as e ka manduar gjatë Mitsotakis në Greqi këtë, por që nga momenti që ka zgjedhur një mercenar, un faktikisht Belerin do të quaj një mercenar,
të pjesës më të errët dhe më agresive të politikës greke, mendoj që dhe mënyra se si po reagon tani, lidhja shkak-pasoj, tregon që ka pasur ambicie të tjera Greqia me Beleri në kryet bashkisë i Marës. Dhe këtë e vërteton mënyra si ka reaguar tani, që nuk është normale, sepse unë jam interesuar dhe pran strukturave të drejtësisë, më ka thënë që ai ka një dosje që quhet ekopsitur, të provuar, që nuk ke çfarë ti heqësh ose ti shtosh, do të thotë gjë është flagrante dhe e provuar. Tani fillon dhe procesi në shkallën e parë të gjykimit, ku është seanca parapërgatitore, ku vlerësohen provat, ka nevojë ose prokuroria ka hetuar si duhet dhe apo duhet ta plotësoj dosjen. Mendohet që do hyj drejt në gjykim. Prandaj po them që politika greke me këtë agresivitet dhe me këtë influencë jo pozitive që po bën në marrëdhëniet e saj me Shqipërinë, pikërisht për çështjen për rastin Beleri, tregon që ambicet e saj për Himarën nuk kanë qenë të ndershme dhe nuk kanë qenë konform të gjithë marrëdhënieve që duhet të kenë dy shtete fqinj. Mirë, po Athina Zyrtare nuk çon lista kandidatësh në KQZ. Kështu që ka përgjegjësi drejtuesit e koalicionit Bashkëfitojmë, këtu që e çuan tek qytetarin si zgjedhje, pra për Fredi Belerin që të hedhi fletën kutinë e votimit. Patjetër që unë e them. Pra edhe këtë pasojë të ditëve të sot në këtë retorik që po vjen e fortë, siç thoni nga Athina Zyrtare, kemi dhurat nga Zoti Berisha dhe Zoti Meta. E them një herë që ajo është pasoja, ndonë çfarë me Beleri Mitsotakis janë pasoja. Shkakun e kemi brenda vetes dhe ne gjithë në historinë tonë si komb gjithmonë armiqtë më të mëdhenjën kemi pasur që flisnin shqip, domethënë kemi pas po të gjakut ton, nuk kemi pasur nuk të dëmton asnjë pa lejen tënde dhe as diskutohet që vënja e kandidaturës së Belerit nga koalicioni famshëm Berisha Meta flet shumë për këta të dy, të mendosh që njëri është nëngrata, tjetri iqet si sovranist. Dhe tani që vun Belerin po heshtin, Berisha vetëm bën njëherë në i vetë mbrojtit vogël kur e sulmojnë në media ose qytetarë të ndryshëm, por e gjitha kjo është komplet pasoj e dy qënjeve të pandëshkushëm, në mënyrë recitive të pandëshkushëm, të cilët i kanë sjellë një dëm të shumë të madh Shqipërisë, sepse të jemi realist, nuk kishim luksi në këto periudha që ne po kërkojmë të aderojmë Bashkimin Evropian, të kishim një konflikt me Greqinë. Por më tepër që Rama mbahet si një kryeministër që arrin të menaxhojë situatat diplomatike me fqinjet, me Ballkanin dhe me Evropën. Dhe nuk është se është në vizionin e Shqipërisë aktualit këtë konflikte. Në vizionin e Berishës është, dhe unë jam e bindur që me qasin që ka ai në 30 vjetë politikë, që ne e dim shumë mirë konfliktit që ka pasur me Greqinë në 94-ën, pastaj në 96-ën, fshesën e famshme greke, që ka qenë pikërisht kur ka qenë Berisha në kryet Shqipërisë, ne e dim shumë mirë që Berishës i leverdisë dhe bleze mund të qesh brënda vetes për këtë realitet që shkryuar. Dhe kjo është shumë e dhimshme, sepse të jetë një mëndje makiaveliste, diabolike, burimi i gjithë kësti konflikti të kotë dhe qua, sepse është artificial mes Shqipërisë dhe Greqisë, kur këto kohë më të shfrytëzoheshin për gjëra akoma më të mira, të vjen shumë keqë pasi mos ndëshkimi i ti dhe i Metës i bën ata të jenë akoma faktor në politikën shqiptare. Me këtë rast sulmojnë dhe drejtësinë. Pa tjetër që sulmojnë. Pra, mbështetës të tyre, sepse ju thatë pak më herët, është e vërtet që nuk kanë qënë në frekuencë të lartë, pra nuk kanë qënë të shpesht reagimet e tyre në lidhje me këtë qështje. Po e bën zararin ata. Ama mbështetës të tyre, figurat, rangut të dytë dhe të tretë politike, pranë Zotit Meta, pranë Zotit Berisha, sulmojnë drejtësinë me këtë rast. Pra është një dosje e keqe, është testisur. Pa tjetër, ne pamë dhe në mitingu që bën kryetarët e bashkive të Greqisë, që ne kishim persona të krah të djathtë të dy krave, të Metës dhe të Berishës, ishin atë protest, në atë miting. Edhe kjo i thotë gjitha, nuk ka nevoj për të vrarë mëndjen. Për më tepër që dhe Meta dhe Berisha tashmë kanë filluar një sum frontal ndaj drejtësisë shqiptare, për më tepër duke e dëmtuar biles çka ajo mund të sjellë më mbrapa, e pa me incineratorit, pa shikojmë sterilizimin, e pa me kullën e famshme të Tiranës,
po shikojnë Bebelerin, duke bërë duke i paraprirë vendimet e gjykatës shqiptare dhe duke bërë dhe prokurorin. Po këta çfarë bëjnë? Këta janë aq djallëzor që e bëjnë që nesër pas nesër kur kjo drejtësi të ketë reaguar edhe mbi këta, këta ta quajnë sikur kjo mori hak sepse këta rezistonin. Por dëmtojnë dhe opozitarizmin e vërtet shqiptar, duke bërë gjëja sikur kanë hallin e sterilizimit, kanë hallin e incineratorit, hallin e kullës ose hallin e Belerit. Këta dëmtojnë dhe persona që vërtet mund të kenë pretendime ose të reagojnë kundër këtij abuzimi që është bërë me pushtetin. Don këta bëjnë dhe opozitën, dhe prokurorin, dhe gjyqësorin, okupojnë gjithkohës mediat edhe hapësirën e shqiptarëve, duke i përjashtuar shqiptarët dhe duke qenë gjithmonë këta personat prezent dhe gjoja këta faktorët vendimarës dhe orientus se kush është problem, kush nuk është problem, për të qenë gjithmonë në shesh beteje dhe e rithem dhe njerë, e bëjmë vetëm e vetëm që nesër pas nesër, kur drejtësia të merret me këta, të hiqen si kur janë Mandela të Shqipërisë dhe gjoja drejtësia po merret me këta sepse këta kanë akuzuar dhe kanë demaskuar shumë shkelje dhe korupcion në Shqipëri. Falenderoj që ishe në studio. Faleminderit ju.